shumë të mirë për të gjithë ju. Më në fund sonte martohet Hekri. Po, super lajm. Dhe në këto qas të gëzimi sigurisht që po i qëndrojnë pranë dy miqtë e tij më të mirë, po japin këto këshillat, këto porositë e fundit për para daspës. Vinë tani në skenë Kapo Kaplani me Lamin Berati dhe Dhëndri Hekri. Të pres 2 orë atë ose kur do martohem unë jo ai mosh koç bet kam 2 orë presu jam e bara që bara bëder në fund era ka plap çfarë bën kështu po 2 orë më të për të ardhur në tas më i martohet më mos më ka erdhur me këtë urbanin po të den të thashë ja ku jemi ku po të vjen ato jera të pus çfarë bëj me urbanin erdhe Ben të mora Sa mi mjesh, po burë. Po dhe kur martohesh, del në urban me bënd gjepo, he? Po ti ta fojnë dhe beqarese dhe të festojnë. Sa i mire shpër. Baj, ca me lamin të lutën. Biri që këtu birë. Regullo këtu, ri këtu mire. Hajde se nga plere, sot do me bësh zoti plere. Do bësh me familje, do bësh me fëmije, temën që këpucka. Në falë, në falë. Që mos njafshin nga ty i shala. Mo që këtë ali, që këtë? Që që kamerë? Se mos në bënd gjepore ke krushit, kur dhe vi krushit, ka që më të them? Të do, da! Jo, i duha nusën! Pasa të e familje papër ku ka leka ta! Te me duha nusën, e kur i me ndjenja ky që të rjetën e kam rritur në burg njërës më dishi, shikoj, shber me ndjenja ky. E ma se ashtu është, ja si nuk është e shprej vjetër zika, jo. Femra dhe... A, e di unë atë, femra e ka futur në shishe, a ja ka futur me shishe, a... Si e shajora, va? A, që e për të fjallet e urta shejtani e shejtanin Shejtanin ka fëtë Shejtanin Erdi papi Hajde papi Papi Ua Opa Të rrje dhe do më shkoj në shi Qarë doa më në nakazen rematizma nga kështu me këtime A e gati, o birin papajt Jam gati, papi, jam gati Hajtë më këtu njerë, hajtë më këtu njerë Po ti me këtë një jam jetim, o shnej babi këtu O, unë jetim jam Se mua më ka rritur mamaja Mas O pa, babaj më ka rënd vogër mua Mas Mas fillo se ja plaza E tani, që unë Rashtë në dashurim e këtë gosën Kërështë papaj i tani Shë kam papi unë Po, birë Kërështë papim Baba do më kesh Jo tem do më ketë Mas Krushk Mas e a plaza Dërsa ti, qupën time ti do të kesh bashkish porte Dhe të thash po Po qëfar ke që qanë ti mo syqë ke bukur Po shë bukur shumë Qamë së qanë Lafosu më njëre, ti dole, lafosu më njëre Po qanë të themre Po thohë më një gje O petka Lepitka I mori Petanik Peronka Cironka Kukumalkë Sopalkë Bravo, bravo Po pas kere në familje të mire, po plere Ajde E shikone Ta dina ta ku ka rempa, mire Më falni Do me thënë ju të dy imi shoqërusit e Lencit Lencit Lorenzo Lorenzo Qështë Lorenzo? Po kojnë nëse Po Grostime nuk i përqeni e kurane, si shpipur, i tha se kam denë, si Lorenzo. Si përqeni grost tënde, pa jem e res si esh ka plan. Ti, he kurane, ta ka ven nena. Po mi e që ke? Që të ka rritur e mundime. Po mi e ma mui. Që të vide njerë rjavë takime. E ti? Po mos qaj se nuk të mban syri. Po kur kujtoj nene njare, s'bebla. Po e bre se ka nga Lorenzi, o Lorenz. Lorenz!
Lenci! Te qke në seçkës që këthejnë kokën kër i thua Lenci, moj! Lenci, gjetër! Teme Lorenzo! E kur anë, Lorenzo! Po, papi, këto janë shokët e mitë skollës të universitetit! Po, po, kemi qenë një shkollë bashkë, po kjo nga që mësonte, ajtë shumë mësonte, mbaroj më shpit. Ajtë shumë sa filluan të i theshin, hele, genë sa mëson. Paskaj, mos o mërzidi. Kurse ne mbetëm në shkollë. Mos o mërzidi se gjdo që do kaloj, gjdo që do reguloj. Si erë s'do kaloj, ne kemi kaluar detin 7 balë, ja bëndes ka filluan. S'kevoj. S'po kalo kemi këthana. Që, që, ka qenë refugjat? Jo, jo, kë ka qenë me skaf, ka... Jo, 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 ka shoqëruar për bëmirësi. O ti shoku universitetit. Mirë, ka mundë cilë, lutem, ti lëmë këto. Universitete, shkolla, sonte, kam i gëzim. Ashtu është? Vajza ime, Elisabeta, do të martohet me qunin Lorenzo. Me Lorenzo? Të qëkën e, se qëkës zhbet, mirë Lorenzo në mëzuam, po kjo Elisabeta si do të këtë emri tjetër? Se ti... Nuk e di. Re, ka plan. Qa të petë fejse dojtë një... Fejse të qa? Ku tjesë ndasë ma, se mos shtini, se mos bërë një rëmuj, se mos bërë një mas e deo? Qa që petë? Qa do ma? Do me thënë, ma asë një gjerë, sepse, dhe qo, leket që do hedhin të shok të be, do t'i marë gjirë asë vëndri. Ui, se me kujtovi paratë, urronjër. Ja, këtë të kësha bërë dhe ndërunë. Ato lika... Ato lika se zbend do t'i idhësh kur të këndohet kënga e janë prerë moj dhe të marë se e konë fiksima të këngës. Mos! E janë prerë moj dhe të marë, se bukë shumë! Mos! Mos! Se kjo këngë më ka përqyrë dhe mua të rjetën. Ka përqyrë dhe mua? Ja kam kënduar një cupke atje në balkon, bindë shi, bindë të borë unë këndoja, e kësa fiksim, po nuk ka rita gjatë e këndoja. Lefteri, moj lefteri, o se bukur maje e ti. Moj lefteri, në fund, lefteri e gjithë. E urdo. Kaplan, nuk e pse të vizor nga ne. Ja, unë për shemëll nuk dëgjova gje. Pasaj, shumë lefteri ka korqa, nuk e si berati që ka vetëm një melamin. Kaplan, unë e bërë lefteri së bimër, se të bërë qemë! Abu. Urdhëra! Vërim pjemë, lefteris, vërim pjemë! Si e kishtë dhe mbjemë në kjo lefteria, do ma thuash që ka tje jashtë, e ke patur fiksim kër ke qenë i ri? E ka patur fiksim, pa nuk harin atë do të gjë! Do ma thuash sa mbjemë rinë mua atje? Po si, kaloj bashkë, jelë të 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 Eta shi mos u mërzit se... Mos e vrau! Jore, se ka vrare, e shumë ta ka babi jot, ka mbushur brekët, po jo që tjetër.